bëra një qikës njëri. Jo se jam lyër ndo një wow, po kështu sa për të thënë, sepse po gjyroj një video që besoj do ta keni parë, jo besoj po do ta keni parë, dhe gjithashtu, këtu dua t'ju tregoj edhe një pako tjetër që më ka ardhur. Ky është bashkëpunimi im i parë me një faqe shqiptare, kështu që e falenderoj shumë Dianën që më besoi dhe më kontaktoi mua për të bërë këtë bashkëpunim. Jam shumë e lumtur, e kam parë tek disa vajza të tjera që kanë bashkëpunuar me këtë faqe. Diana ka një faqe që quhet Ara Artizan, do ta lë Instagramin këtu që mund të futen edhe të hidhni një sy. Edhe ka produkte që jam e sigurt që të gjithëve neve do të na pëlqejnë, të gjithë juve se unë kam parë dhe më pëlqejnë, po edhe të gjithë juve që do t'i shikoni do t'ju pëlqejnë shumë, dhe kjo për një arsye shumë veçantë. Unë kam pakon të pahapur sepse është një bashkëpunim që do të bëhet për Instagramin edhe do ta xheroj atje, nuk do ta hap akoma, por sigurisht që përpara do t'ua tregoj edhe juve. Përpara se unë të hap edhe t'ua tregoj këtë juve, ju futun një çik tek kjo faqe këtu. Shikoni se sa produkte të bukura ka dhe tematikën që ajo ndjek. Është shumë e veçantë edhe gjeni pak se çfarë kam marrë unë. Sapo e hapa produktin, e xhirova dhe Reelsin edhe e provova dhe është fantastik, po t'ua tregoj edhe juve sikur se thash, është një set, është shumë i bukur, është më i bukur nga çeprisja, materiali është i plot, pëlqen ngjyra e bardhë, fantastike. Janë fiksuar me të bardha këto kohët e fundit. Vjen i me këtë elastikun tek duart edhe tek kjo pjesa këtu poshtë. E veçanta e kësaj faqes që quhet Ara Artizan, Logan po qanë në sfond ndërko, por nuk ka problem, do t'a poqaj Albani, është që ka produkte me tem patriotike. Për shembull, ne që jemi sidomos emigrantët e ndjejm çik më shumë atë mungesën e vendit tonë në Shqipëri, edhe fal Arës që na sjell një pjesë të vogël në Shqipëri, ndihemi sikur jemi në vendin tonë. Më pëlqen ngjyra që ka përdorur këtu, mendoja se do ishte e zezë, por më pëlqen shumë kjo portokallia edhe unë i pëlqej shumë ngjyrat edhe kjo është një super in. Tani me qënë se kjo faqa ka produkte me tematikën e patriotizmit, unë jam me origjinë nga Tepelena dhe çfarë përdorim më shumë ne në Tepelen është qyshje derman. Këtë fjalin, qyshje derman, edhe unë vendosa që ta shkruaja këtu. Bie te kjo pjesë, dhe më thëmë bie këtu te në fund të barku im, është shumë e bukur, e kanë qëndisur. Nuk është nevoja të them që është bërë në mënyra më profesionale të mundshme, sepse duket. Qyshje derman, zgjalla të kem këtë me qëse kjo është ajo që ne përdorim më shumë edhe më pëlqen jashtë masë shumë. Besoj do më keni, ndoshta jo fjalën derman, po qysh, kur unë pyes, do ta keni dëgjuar nga goja ime, se ne e përdorim shumë ande nga anët tona, pavarësisht se unë jam rritur në Tiranë dhe jo në Tepelen. Dhe këto janë tutat që më pëlqejnë njerë zakonisht shumë. Më pëlqen shumë kjo elastiku i trash këtu, kanë këtë që mund t'i ngushtosh tek beli, edhe kam përsëri të shkruar Ara këtu dhe kjo është pjesa e preferuar e imja. Këtu mbi, do më thënë, janë pak si për gjurit edhe një gjanë shumë bukur e stampuar, nuk është e stampuar, e qëndisur aty, gjanë shumë bukur, do më thënë ajo ideja në atë pozicion, në përqeo jashtë maze shumë, edhe në fundi po prapë me këtë plastikun si që kanë edhe duart, edhe këto janë dhe pantalonat, sigurisht që nuk janë transparente, janë bardha, por nuk janë transparente, nuk duket asë një gjë, se është materiali shumë i trash, edhe Ara ka përfundësisht roba, ka disa kostume linon, më duket që po i nxjerr, ose këmishë kam parë linon që i kanë nxjerr tani kohë të fundit, edhe ato janë super fantastike, po unë zgjodha që të merre një kostum të tillë, sepse këtu te unë është më shumë ftohtë se sa ngrohtë. Ky do vishesh më shumë se sa ato këmishat e tjera të holla lino që janë super të bukura dhe ato do doja t'i kisha, por më hyn në punë ky për klimën e vendit ku unë jetoj. Kështu që shkova bëra këtë zgjedhje. Është shumë i bukur, më rri shumë mirë, seti është fantastik. Më pëlqen edhe ngjyra. Jam shumë e lumtur që bashkëpunova me Dianën edhe mora këtë super setin. Kam bërë edhe videon për Instagramin, kështu që shkoni shikojeni edhe atje të plot, edhe mos harroni të bëni follow.
Thank you, Diana! Ka tjetër shumë të rëndësishme që harrova të thoja, sa po hap pakon të del kjo këtu, është një kartë që ata kanë bërë një dedikim, edhe këtu ka emrin tim, e dashur Georgina, thot, me këtë robë do të keni një pjesë të vogël nga fëmiria, shtëpia dhe nostalgia me ju. Dhe pasaj do atë ju ledzoj edhe këtë pjesën këtej na pas, që nuk e kam ledzuar. Jeta mund të shpjerë në miliona rrugë të reja, por zemra të çon gjithnjën në vëndin tënd. Në atë vënd ku je rritur dhe ke hedhur hapat e parë, në një shtëpi modeste, por me njerëzit e zemrës. Në një vënd plot me ara, me kroje të pashtershme dhe maja që prekin qiellin. Urrite duke jetuar me ëndrrën më të madhe për të ikur prej aty. Por nga ta di e ti, që do të jetoje me ëndrrën më të madhe për të rikthyer dhe një herë vogëlin, qoftë edhe për një çast, sepse ti do të gjesh të gjitha. Do t'i kesh të gjitha, por jo një vënd të dytë si në Shqipëri. Ti i e i bërë me të gjitha kujtimet, prekjet e tingujt e fëmiris. Ato nuk mund të zhbëhen, as nuk treten, por jetojnë për gjithmonë brënda në ty. Ne i mblodhëm të gjitha esencat e kësaj nostalgie, krijuam një produkt nga dora e artizanve për të veshur me mall e krenari nga shqiptaret anë mban botës. Dhe në fund ka emrin Diana të vajzës që ka këtë faqe fantastike. Kështë është shumë e bukur. Realitet i hidhur për ne që jetojmë jashtë vendit, është fix, jemi rritur me ëndrrën më të madhe për të larguar nga Shqipëria, e tani që jemi larg nga Shqipëria, mendjen e kemi aty, mendjen dhe zemrën edhe personat tanë të zemrës, por kjo është jeta. Produktet janë 10 nga 10, nëse do t'i keni, nëse do t'i porosisni, do më kujtoni, do më thënë, më falenderoni më vonë. Po ja lë emrin këtu që t'i hidhni një sy faqes, e nëse dëshironi mund bëni edhe ju porosin tuaj. Pi me, hadhe pi. Pa jep kolla. Pi. Kësho pim neve kolla. Jepi qik. Pas ka urim kjo. Lari ato ti. Provoja qik se i pëlqeu më duket. Pa si bërë mirë. Bo, nuk bërë mirë. Pa si the, pive kolla. Si ku e mori vetë, a mori në dorë. Ma mori me dhunë. E, ja mori me dhunë. Një sekundë isha me kurrizun, kjo i dha të pinte kolla. Ma mori me dhunë. E pastaj thot ma mori me dhunë. Tu kemi çantën që është me rrobat tona të verës që i lëm këtu, nuk i marrim se është e kot i marrim e të sjellim prap. E kemi futur në xhak se futet Logan dhe bie, nuk duam të futet në aty. Këto lulet janë super të bukura, më pëlqejnë njerëzakonisht shumë, më duket se kjo quhet lule presidenti. Shikoni sa yll që është. Vdesum për këto plants mbaroj. Edhe vazot, se ato që më dërgoj mami mua, që unë duhet të kisha blerë dhe qatë vogla për vete, po s'pa ta ko. Shikoni, këtu është Jesile, këtu është Melara, shumë e bukur. Ata u kënaqin. Është edhe kjo tjetra. Edhe kjo, shumë e bukur. Këtu i do vendi dhe bëhen. Dhe këto gjërat këtu janë. Mos shikoni numër telefoni këtu juve. Është ajo karsita që e blem edhe e dërguam, e mbajmë të paketuar tani këtu, që të mos e marrim me vete, se s'na hynë punë, duam vetëm për këtu, atje kemi tjetrën. Këtu është krevati që do ta lëm, dysheku, domethënë të katërta këto çanta do liren këtu. Më duket se këtë gjën ja kemi bër babit dhurat në një ditëlindje që ka pasur në Moskaboj. Kjo është ajo që ishte tek ditëlindja e Loganit, kartat për të gjithë. Mami e vuri këtu, edhe mami Albani do ta vinte, edhe unë do ta vë kur shkoj në shtëpi. Këtë e ka sjell Albani dhurat kur ka ardhur për herë të parë te shtëpia ime. Erdhi dhëndri, erdhi me dhurata. Shumë e bukur kjo, edhe tek shtëpia jon nuk e kam një të tillë. Sa shumë që rëndon. Atë dursa lek e ke bler këtë ti? Kishte 20. Vërtet kaq lirë? Po. Ka një çaj hoçum kësaj. Unë e hapa këtë? Në gjithë se rëndë mes. Shumë është gjam këtu, shumë e rëndë. Po, mos gaboj, kjo ishte me dritë. E ka së bëka më, së këtë bëdërimës. Edhe kutia që... Hej, kush dja? E, po thoja kutia që soli Albani këtë ishte shumë e bukur, shumë e bukur. Në gjande një super dhurat, wow. Do me thënë, jo 20, po sigur e kështë bler 200 dukesh. Masës ka bateri ose nuk e di. Se dikush e ka zbërthyr dhe e ka hequr. Lare, e pas ka rregulluar babi. Po ja, kjo është bateri. Ndoshta nuk i punon bateria. Se po, dhe unë mbaj mend që ajo ndizesh bash me ngjyra të ndryshme.
Këtë ja kemi bler motrës kur e morëm me pushime që ikëm me motrën dhe me vllajën në Parga, më duket se e kemi bler këtë. Në qoftë se shikoni pushimet, videot e mia të kaluara, të vjetshme ose të parvjetshme, se mbaj mend kur, të parvjetshme. Është atje kjo, kur vajtëm në Parg me Albanin, me motrën dhe vllajën tim, atje kemi marr, kam marr edhe unë diçka nga Parga dhe kjo është ajo që i bëra babit dhurat, që është njësoj me dhuratën e babit të Albanit. Këtu është Logan me babin dhe babi pati një ankesë, ta ma keni bërë kokën shumë të gjatë këtu. Unë se kësha vërre, po tani që ma fa, po, ka të drejtë. Pa shumë e bukur. Kjo është nga Drawerly. Nëse nuk e keni parë video në bashkëpunimeve, keni një playlist me të gjitha bashkëpunimet që unë kam bërë, edhe po të doni të jetë me njësë. Kjo më përqenë shumë, po kjo është e preferuar e i. Këtu kemi fikusin tjetër të mamit, që është edhe ky gjigant, shumë i madh, dhe përpara ca ditësh kur erdha unë këtu, domethënë, nuk ishte kjo gjethje, është e re, tani ka dalë, edhe është një tjetër akoma e re. Dhe janë më të mëdha se pëllëmba ime. No, mos ha karikusit, po të vrau gjyshi, se s'ke lënë karikus pa prishur. Mami ti mi theu telefonin ky. Po mirë jo bësa ajo vetja la. Edhe kështu, domethënë, ja. Ça dua unë në shtëpinë time, nuk i bëj dot sepse do bateri? S'ka problem. Ndoshta edhe babi prandaj e ka hapur, mbase ka tentuar të shikojë çka ka. Po, nuk është afër do bateri. Po, ja shikoni. Po duket, po kjo më duket se ndryshon te dritat. Po, bësh një blu. Ja blu. S'ka bateri. Po, po, dash ka bateri. Shumë e bukur është. Edhe shko ka fix këto se i ka bërë mami gold me të bardhë. Këto i la shumë këtu se nuk e di se ku i lë mami, se poshtë i prek Logani, edhe këto syzët, kështu që lërja ty për momentin, ti rregulloj zonja vetë. O, Logan, që po bën? E trëmbe peshkun. Shi do të marrë dhe të madhin. Ju. Po e pëllësit i këtë brenda a i e theu akvariumin. Në mamës, mësi i thotë të poshtë. Do të vi gjyshi, do të raj. Jo atë të madhin, jo po, se e theve akvariumin, të lutëm. Do kapsh një peshë, të me ruan peshë dhe shkretë, shiko si po lëvizit. Kush ka bërë gabim? Di gjë ti kush ka bërë gabim? Si ngrihet, se nuk ka rënë në fund. Hajde Sanja, shiko çka ka bërë ky. Çka po bën Logan? Ta tregon Tezja tani qefin. Çka po bën aty? Ta tregon Tezja qefin ty tani. Kush bëri gabim? Çka ke bërë aty ujë dënjaja? Kush bëri gabim? Mos qeshti se, shikon një apo, mos qesh ai. Ai është dhëmbë. Se qëri dhe të qaj? Me jep të afshim dhe qëka një farzalet. Shumë gabim, futi këto, edhe mos nga cmo më peshit të itë në rove. Në më mamës. Këtu kemi këtë kornizën, që kjo piktura është robë, edhe na pëlqente shumë, edhe vendosim ta bërim kornizë. Është ajo kështjella atje që tamam kjo nuk është kështjellë, është e ndërtuar në vendin e një kështjelle në Mosgaboj, edhe është diku mande nga Yorku, në Veriu. Ka ishtë ti për këto unë. Pasaj kemi ato gjërat atje, kemi bërë këtë pjesën këtu të murit të kuq, me atë lullën, me të bardhë dhe me të kuqe. Edhe këto gjërat këtu, shumica e këtyre janë antike, që janë shumë vjeçare, për shembull ajo atje sipër, ai aparati me flash që ai na ka djegur një
një film shumë të bukur, ku ishim në fshat e gjysha ime në Kërcyr, edhe kanë qënë dy qingja të vejgjel, që po pinin me biberon, edhe motra ime Sanja ishte bebi, ishte base sa Logan, një ose një vit me madhe, edhe ato fotografi kanë betur të djegura brënda, në kanë gjerë fiksim, pas kemi që të bëjmë. Këto duhet jenë me siguri kupat e vllajt tim, që fiton të kampionatin e judos në për Balkan, edhe merë të kupa. Ajo, vaza nuk e di nga ka dalë. Këto i ka pasur gjyshi ose gjagja i babit, sepse ishte fotografe dhe i pëlqenin shumë të bënte foto. Atë një, dylbit, ky këtu nuk e di nga ka dalë. Ky aparati tjetër edhe ky është shumë vjeçar. Këtë nuk e di se kam iden. Ajo është dhurat e vllajt tim. Edhe kaq, të gjërat. E me qenë se këtë murin këtu vendosim të bënim të kuq, vendosim edhe këto si koshere, kështu të ngjanim bukur me pjesën tjetër të shtëpis. Hajde. Hajde se në dipit e... Na? No, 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 sa të të qëri. Hajde këtu, hajde këtu. Shpet, hajde këtu. Të zëmë lunën e herë, jo, jo. Këtë amani me shkop, lunën. Bravo, lunë. Qukë, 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 qukë. Bravo, lunë. Bravo, lunë. Gjëmë gjanë, gjëmë gjanë. Gjëmë gjanë. Në shtëpin ton, Macja në arri brënda në lavatri që se këto është freskët. Ti fush një centrifug të një unë? He, Luna, u këna që? Ha? Logan i që parë donte që të afrojt e Luna, po kjo nuk e linte. U futën të dy poshtë tavolinës, po kjo i bënde i po i hakresh, ishte gati ta gjuan të me dorë. Edhe kisha frikë se po t'i afrojsh a i do t'i nëzirë të sytë, po e pashë që kishte shumë qef t'i afrojt. Edhe kur iku kjo, a i qau. Pasaj vajti babi e kapi, edhe unë gacmuan qik me dorë të dy, po prap iku kjo, nuk rinte. Ose kishte frik, ose nuk e di që kishte, nuk donte. Jo, mos me nxirë thojnë të mua. Lunën e kemi marë, kur ka qënë tre javshe, ishte një gocë në Instagram, që neve kishim një maqok Jesse. Gjantës i Garfieldi a i, edhe kishim gati 10 vjetë, po... A i filloj të largohet nga shpia, edhe Macja ku largohet nga shpia, do me thënë që është gati për të ngohër dhurë. Edhe unë bashkë një Instagram që një vajzë kishte postuar një Macja që kishte bërë këto kotelet, Lunën edhe 2-3 të tjera, edhe i thashë që të shkoja ta merja, a ishte këto në Tirana, jo? Vajta bashkë me motrën e morë, me dhe ishte vakel fare, po gjeta në një, jo po gjeta, po besoj që do kemë një video kër e ka marë, edhe du të vendos të shikoni sa e vogël ka qenë kur e morëm edhe tani është bërë kështu. Shumë e bukur, e ka pelushin e gjatë, vetëm është e gërsirë, është si matë e gërë, jo si matë e shpije. Kurse aji Jesse që kemi patur, aji nuk donë të tja dinte, vetë shkojët e ulej me një vënd, shtrije atje, për qefin e vetë, nuk donë të tja dinte se vyhën të njeri, se ikte, kurse kjo, sa her që vinë njerës të rinë në shtëpi, miqë apo këti unë, fshijet edhe s'ka shansin që ta gjesh. Ma di edhe me neve në fillim fshijet, po tani se duket në mbante mënd, ose nuk e di. Ose nga që kemi disa dit në shpije dhe e kuptoj që ne jemi këtu s'do ikim, për deri sa s'po fshijet. Po prap në qoftë se nga të smon, nuk është se të lëshu. Pis, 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 pis,
Të kam gjanë, muaj, të kam qupën time. Sa her kjo bënda një prapsi, mami më qënë mesaj, urgent të vishtë të marrësh lunën, se e hodha në kati tretë. Pisoke, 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 pisoke. Luna, specialiteti që bën Luna, është të haj bluzat, të haj robat, të haj gjdo gjë robe, të haj lidhset e këpudzve. Nuk e keni idenë sa fustane dhe sa bluzat dhe ve, sa mbulesa krevati, ka prishur kjo mamit. E moj Luna, moj Luna, dhe e me fat që i akoma këtu, së të kanë qora dhe në dajti. Të këshen muj, të këshen muj, e shumë e mirë, unë kam Lunën, vla im ka kokon, i kemi ndarë. Motra ime s'ka zgje. Si do, do me thëna jo i do shumë kafshët, po, këshu i kemi ndarë neve, ose motra ka peshqit. Kishim dy zoq, bleva një qift zoq shumë, papagaj, nuk e disa çfarë race. A i tek dyqani më tha që në qofë se i mësoj e të flisnin, mësonin dhe kishin aftësim për të folur, por ja bleva motrës duratës ajo i qitë shumë qef, pasta i ka unë, njëri për i tyre ngordhi, blen një tjetër për ta bërë akoma qiftë, më thënë më stalinin vetëm atë gjëngeli, a i hapi, nuk e di se si ishte puna që kështë e rën ka fazja, nuk e di, kështë e i kura i, edhe atë tjetër një gjëngeli vetëm e mbajtë një vitë a dy, edhe si përfundim ja dhuruan një goce që më shikon videot mua. Tan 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 tan. Të keqen. Kështu që motra kishte papagajt, po tani nuk ka. Kjo për këtë arsye tregova. Dhe Lunën e ka parë Zoti. Luna vjen futet këtu, sepse këtë lavatriçën e madhe mami nuk është se e përdor shumë. Ka një tjetër, edhe zakonisht përdor atë për përditshmëri e kutiu, ndërsa këtu lanë qikë më rralë, ndoshta batanie, gjëra më të mëdha, edhe ka gjetur rehat kjo, vjen e futet, se është freskët. Të kese, pisoke, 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 të kese një shumë e bukurë Luna, se do mos që po më letë të fërkoj. Kjo është shtëpia Lunës. Ось така касони, люди, касони. Neve, na ushtu avioni. E kishim për të ikur... E kishim për të ikur në orën 11 të darkës dhe na qua në orën 4. Kështu që pa bim një kafe, e do ham darkë e pas edhe një. O të vdes që më vëko konfliktu. Së të le, Logan. O, Logan, shiko pa këtu. Logan, hej. Kush është këtu? Kush është këtu? Po ta më një Logan tani që asë përshikon, ma të që jemi. Kush është këtu? Kush është këtu? Se jemi kombinuar, jemi veshur të tre njësoj, me të një të njëra. Ore Logan! Shiko, unë bytë. Jo, jo, se unë bytë. Ka gati njërën nga dhëmbët sipër. Po thuaj se me orë, jo me ditë të qajët. Po i që mërë e kishtë në goja? Jo, jo! Ora Logan! Që bënë? Bravo të të dy. I ka nërën flokët. Ta në kësha supi në Logan. Logan! Oko, hajde shpejto, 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 të kërëqen! Më tërbua, Koko. Bravo, Koko, bravo! Bravo, Koko, bravo!
Shumë. Shumë. Supa më e mirë është Koko. Hajde. Koko, hajde. Hajde, hajde, shumë, na. Shpejt. Shpejt, Koko. E do gjë vjamin për sot, ikta shë t'i gjumë.